vit larg zgjedhjeve, qeveria zgjidh qesen 120 milion euro për rrugët të gjitha projektet nga Tiran-Durrës tek. Kur kemi pak më shumë se një vit larg zgjedhjeve parlamentare, Ministria Infrastrukturës po nxiton të përmbyll financimin e disa kontratave të majme. Autoriteti rrugor shqiptar çeli këtë javë procedurat për 5 kontrata rrugësh ku një pjesë e mirë janë lotet të njëjtit projekt. Fondi limit total për këto procedura është 12.3 miliard lek apo rreth 120 milion euro, por cilat janë në fakt projektet për të cilat janë çelur procedura të mërkurën dhe tenten e kësaj jave. E parash procedura që ka në objekt të saj rikonstruksioni rrugës së vjetër kombinat në Roq Ple Paloti 1 me një fond limit 754 milion lek. Ky projekt synon në rehabilitimin e plot të një prej rrugëve me gjendjen më problematike ndër vite dhe që do të shërbejë si rrugë alternativ për Durrësin. Tre procedura të tjera lidhen me projektin zjerimi rrugës Elbasan Qafthan, ku aktualisht është duke u punuar në lotet 1 dhe 4, teksa tashmë janë hapur procedurat për lotin 5 me një fond limit 2.29 miliard lek, loti 6 me fond limit 2.28 miliard lek, loti 7 me fond limit 2.27 miliard lek dhe loti 8 me 2.29 miliard lek. Një tjetër projekt i rëndësishëm për të cilin është folur edhe më herët është zgjerimi i Tiran-Durrës, arësh çeli tenderin për dy faza të kësaj rrugë, ku për procedurën zgjerimi i superstradës Tiran-Durrës, faza 1 është vendosur një fond limit 1.66 miliard lek dhe po kaq edhe për fazën e dytë. Një tjetër projekt është ai për rrugën Berat-Ballaban, loti i parë me një fond limit 1.9 miliard lek është dhe loti i dytë me një fond limit 2.25 miliard lek që parashikohet të mbulojë ndërtimin e kësaj rruge, që është bërë shpesh objekt premtimesh politike. Projekti i fundit shtrihet në jug të vendit dhe lidhet me zgjerimin e rrugës së Ksamilit, për të cilin është parashikuar një fond limit 1.66 miliard lek. Për të gjitha procedurat, mbyllja e fatit për dorëzimin e ofertave nga ana operatorëve të interesuar është lënë data 8 maj 2024.